Ups, rikthehet Vin Veli dhe ironizon keq situatën e Borës me Donaldin. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Tre këndshin, nëse mund të quajti tillë, ai mes Borës, Donaldit dhe Beatrix, është një ndër gjërat më të bujshme të momentit në rrjet dhe në media. Kjo histori e komplikuar, dashurie është ndër më të komentuara nga të gjithë. Dhe kur themi të gjithë, përfshim këtu edhe ishte dashurin e Borës Zemanit, babain e djalit të saj, Vinveli. Vinveli ka ironizuar situatën që po kalon moderatorja, ndërsa gjatë spektaklit të së martës, ai ka postuar një foto krah të dashurës së tij Sara dhe shkruan: "Na ndihmoni me ca kokoshka." Fotoja u ripostua edhe nga e dashura e tij, por sapo filloi të krijonte zhurmëriet, çifti vendosi të afshinte pa kaluar 24 orë.